Nërë djetë që do të këtë një protest, mm -hmm. nuk djetë dita fikse se kur do të protestohet dhe vëndit fikse. Data? D se të, dita dhe data nuk djetë, se të ejnëtja nuk është 100% ah, te, e, e vendosur. Ka disa variante që përfliten për një protest uh, me përmasa pak më të vogla për ditën e ejnëte, në formë manifestimi duke që se Zotë Ibrisha dhe disa deputet të tjerë mbështetës të ti pjesë të grupit parlamentar ose jo të partiz demokratike, u priashtuan nga seansa, përshka këta se që ndodhi në seansën e shkurë, që u blokua foltoria dhe nuk u zhvillua normalisht seansa plenare. Ka dhe një skenar tjetër që thotë se protesta mund të ketë për masa më të mëdha komtare, por gjithmonë jo në këtë të ejnëte, duke u vendosur për një, një datë tjetër. Gjithashtu dhe skenari tret, Mm -hmm. që diskutohet apo që përflitet, është për zhvillimin e dy protestave. Një proteste me përmasa më të vogla tek pjesa e rrugës për balë seancës plenare, rruga George W. Bush. Për balë parlamentit. Për balë parlamentit. Mm -hmm. Dhe kjo protest do të shërbej për të një farminu e për të ndezur atmosferën apo klimin brënda kampit opozitar që t'i apë mundësi Berishës dhe gjitha alatve të ti demokratike për të organizuar dhe për të tiru një protest më të madhe në një datë të më vonshme në, në sheshin në bulevardin qëndror aty për balë kërëmë ministris ku jam bërë zakonisht protestat e opozitës. Gjithsesi, mund të vendosët sot me qënëse Berisha the thret të mbledhe në kërësis në orën 19 vjetë? Nuk mund të themi me siguri se do të vendosët për një nga këto skinaret, por e sigur të është që do të diskutohet dhe do të flitet për organizimin e protestës dhe uh, mënyrat se si partia demokratike do të reagoj apo do i shkoj më, më në fund kauzës uh, të vidh ditve të fundit, ajo e, isha gjendit të FBI së qarës të për cilën partia demokratike dhe Zodhi Berisha më veçanërisht kanë ngulmuar shumë, kanë hedhur akuza mjatë forta duke cilësuar si një qështja apo një aferë që nuk do duhet të, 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 të ikme pak me pak zhurëm, por kërëministri Rama duhet të mbajë në përgjësi, pasi si tyre, të japë dorheqen, të mbajë përgjësi dhe akti më mëj fort do të duhet të ishte dorheqa, pasi si pas tyre, jo vetëm që ka bërë korupcion në këtë qështje, por në një farë minyre ka të sënuar mardhonjet strategike mes Shqipëris dhe Shqipëris dhe Bashkurat Amerikës duke futur në qarkun e korupcionit si pas Zotit Berisha, një nga zyrtarët më të lartë të administratës amerikane, si që është si që ishte në fakt Zodit Charles McGonigal, që për hirtë të vërtetës kam badu një pozicion mjaftë rëndësishëm dhe kytë, si që është aji i shefi të kundrëzbulimit në zyrë e FBI-së në, në New York.